Përshëndetje miq të Gazetës Lajm. Në emisionin e radhës Dialog të Lajmit të ftuar kemi deputetin Halil Snopçe, po ashtu me neve në studio do të jetë edhe profesori dhe analisti i njohur nga Tetova, Xhelal Zeneli. Mirëserët. Mirë, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Atëherë, zoti Snopçe, në fillim ju prezantova vetëm si deputet dhe jo si shef i grupit parlamentar të koalicionit Vlen, pasi që akoma nuk është e qartë se si do të funksionojë grupi parlamentar i Vlenit tash pas largimit të ASH-s. Do të krijoni grup të ri parlamentar ju si ASH, apo do të vazhdoni të qëndroni në Vlen? Po më shef varet për rrethanave, se deri në këtë moment pikërisht ne nuk kemi krijuar grup veçantë parlamentar si grupi parlamentar i Aleancës për Shqiptarët, por edhe partnerët tonë nga koalicioni i Vlen nuk kanë krijuar grup të veçantë parlamentar, që i bie në momentin e pikërisht që flasim, unë ende jam koordinatori i grupit parlamentar Vlen. Kështu që kjo është gjendja faktike. Kështu që për momentin nuk ka as nga ana jon, as nga ana partnerëve tanë. Unë do të them partner sepse pavarësisht se sot kemi një informatë se kanë vendosur të bëjnë një parti politike, që është informatë e mirë, absolutisht, por që ne edhe në vendimin e Kuvendit Qendror nuk kemi sjell vendim që ndahemi nga Vleni. Pra vendimi ynë ishte vetëm në kahje të një vendim ka eksplicit, konkret, që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare Aleanca për Shqiptarët do del me lista të veçanta për këshilltar. Ndërsa vendimet tjera janë se dyert janë të hapura për komunikime me, domethënë bile me prioritet për të arritur një farë marrëveshje edhe me Vlenin. Do të bisedojmë edhe për ato, të ndalemi një herë te grupi parlamentar. Kur pritet të vendoset se kur do të formojë Aleanca për Shqiptarët grup të ri parlamentar? Jo, Aleanca për Shqiptarët nuk ka formuar grup të ri parlamentar ende. Kur pritet të formojë? Nuk e di, ndoshta mund të formojnë nëse partnerët tonë vendosin, pasi sot kanë bërë parti politike, janë marrë vesh të bëjmë parti të re politike, ndoshta ato marrin një vendim të formojnë grup të veçantë parlamentar, dhe nëse marrin një vendim tillë me automatizëm ne do të bëjmë grupin ton parlamentar, nuk kuptohet. Për momentin Aleanca për Shqiptarët nuk ka vendim tillë. Dje zoti Taravari publikoi një fotografi me deputetët e Aleancës për Shqiptarët. A është ki një paralajmërim i tillë për formimin të një grupi të ri parlamentar, apo është mesazh i unifikimit pas zërave se ka mosmarrëveshje mes deputetëve të ASH-s pas shkëputjes nga Vleni? Po jo, e dini çfarë, tash figurativisht ta shpjegojmë qytetarëve, ne shpesh shtiremi dhe po ndjekim disa rituale, në kuptimin që ta mbajmë atë rahatin ose status quo. Ku e kam poentën? Për shembull, prindërit, figurativisht do ta shpjegoj qytetarëve, prindërit mendojnë megjithëse se fëmijët e tyre pak më shumë besojnë babadimrit fjala vend, edhe normalisht blejnë dhurata, bajnë atë ritualin. Nga ana tjetër edhe fëmijët nga ana tjetër shtiren se i besojnë me vërtet babadimrit, edhe i pranojnë dhuratat, bëhen autoriteale me qëllim që të bëjnë një rahati përkohshme. Faktikisht është fakti i pamohshëm që u prish ajo rahatia. Pra ne nuk mund të aktrojmë si puna me babadimin, qartë. Pra u prish rahatia dhe ka zëra. Nga ana jon s'ka pas zëra të tilla absolutisht, po nga ana e partnerëve tan ka pas zëra që do të ketë 3 deputet plus 4 deputet plus, domethënë insistimi i tyre me çdo kush që edhe presioni që Vleni të lëshon qeverinë e kështu me radhë, duke marrë parasysh këto fakte. Ishte një mesazh se grupi parlamentar i Aleancës për Shqiptarët është unik dhe pavarësisht mendimeve qoftë individuale, ne veprojmë si grup parlamentar unik dhe pavarësisht mendimeve individuale gjithsecilit nga ne, do të respektojmë vendimet e organeve të partisë. Zoti Zeneli, votat në zgjedhje u morën nga votuesit që mbështetën Vlenin si rival i BDI-s. A do të ishte dëshpëruese për votuesit e Vlenit nëse grupi parlamentar i Vlenit dahet në dysh? Sigurisht që do të ishte dëshpëruese, pa diskutim. Shoku im, shumë i respektuar dhe shumë i dashur Snopçe është matematikan, dhe si i tillë ka prirjen të qaset edhe dukurive sociale, politike, nga këndvështrimi i një matematikani, që o gabim. Çdo gjë është matematikë, nuk them se në politikë s'ka matematikë, por në hapësirën tonë këtu në Ballkan, konkretisht Maqedonia apo Maqedonia e Veriut, ne duhet të
merremi me ideologji politike, me ideologji kombëtare dhe ne duhet të kemi ideal kombëtar. Dhe nga krejt kjo që ndodh në skenën politike shqiptare në Maqedoni, në hapësirën politike shqiptare në Maqedoni, unë nuk vërej as të Vleni, as të BDI-a, as të Aleanca për Shqiptarët, as të Aleanca tjetër, se janë dy aleanca anë i knej, tu unë nuk vërej as ideologji politike, as ideologji kombëtare, as ideal, a kupton? Këto janë matematika, unë kam kaq deputet, dojnë qeveri, dojnë kuvend, a kupton? Edhe da ruajq këtë koltuk, apo karike, anë i knej, pushtet s'kam, prej 91 deri sot shqiptarët s'kan pushtet. Kanë pushtet fiktiv, kanë pushtet aparent, se po të kishim pasur pushtet, nuk du ishim këtë dereqen, këtë halë, këtë gjendje, të mjerë, të dhimbshme dhe të turpshme. Votuesi e ka votuar Vlenin, nuk e ka votuar Izet Meçitin ose Taravarin. Vlenin si tërsi me 4-5 grupe, me 4-5 lider, a kupton, që pritej një ditë të bashkohen, që siç thot profesori, a kupton që sot duan të formojnë partia në Iknej, nuk e kam ditur këtë informat. Këto janë politika ditore që nuk ja vlen edhe të merresh me ato punë, ma pak merrem me politika ditore. E tashi, kjo është mirë thatë ju, zhgënjehet votuesi. Dhe si do veproj votuesi në zgjedhjet vendore? Si do të veproj votuesi në zgjedhjet e reja të përgjithshme? A kupton? Çka ndodh? Ndodh që numri i votuesve, pjesëmarrja të bie, të paksohet, të reduktohet, tulet, si rjedhoj, si pasoj e dëshpërimit, e deprimimit, a kupton, me faktorin politik. Cilin faktor? Me BDI-n, me PDSH-n, me aleancën tjetër, me Vlenin. Do më thënë, faktori politik nuk është në nivel të duhur. Kështu prej vitit 91 deri sot. Po t'ish ndryshe nuk do ishim këtë dere. Po ne merremi me flamurin, ose me gjuhën prej vitit 91 deri sot. 35 vjet. 5 vjet. A e di sa i duhet gjuhës një bashkësi etnike? 1 vit. Për 1 vit zgjidhet ai problem. Por ama, për ta zgjidhur për 1 vit problemin, duhet të kesh nivel që ne nuk e kemi. Për fat të keq, mua më mban për të madhe, thonë, kur dalësh televizor më zbërtit shumë, më thonë, kupton. Po thamë, si vërtet ai atje në Shqipni. Më thunë parlament kur dalë, poltore. Ai, ku e di, Lubonja, ai vërtet ati, si thoni, më zbërtit, më thoni, më zbërtit. Dhe më thonë, nuk kemi determinant historik, s'kemi këtu determinant politik dhe këtu s'kemi determinant sociologjik. Me një fjalë, nuk kemi inteligencje. Me ne talen me ne faktori politik Maqedonas, lësë vëmbore, talen me ne. Kanë nisë të talen të na marginalizojnë dhe faktori i huaj, Brukseli dhe Washingtoni, e shonë se ne s'jemi serios. Qëllimi ynë është që kjo karikja për pushtet. Po që na duhet pushteti? Zoti Snopçe, si ju përgjigjeni këtyre akuzave të Zotit Zeneli? Këto mendimet e Zotit Xhelal, nderuarit profesor, janë komplementare me atë që mendoj edhe unë. Pra nuk kemi ne pikë ndarse në këto gjëra. Shihni, unë shpesh kam thënë, ndoshta ndonjëherë edhe nga foltorja e parlamentit, historia është pamëshishme. Historia të ndjek në çdo hap që bën. Dhe historia të ndjek dhe e sotmja në një të ardhmen do të jetë histori. Ne duhet jemi shumë përgjegjshëm për hapat dhe vendimet që marrim. Unë frikojm shumë nga historia, që mos bëjmë ndryshime të tilla, zoti Xhelal, se Aleanca për shqiptarët në përgjithësi. Ne nuk dëshirojmë të jemi pushtetar, pra vetëm të jemi në pushtet, pra qeverisje si emër, qeverisje, po pa ndonjë mbiemër me vlerësim pozitivist, ose thënë ndryshe, bijem një qeverisjes
të jetë me vlerësim negativ të qeverisjes. Pa një atribut. Absolutisht. Pra, nëse jemi pushtet, duhet jemi në favorin e interesave të shqiptarëve. Prandaj e përmendi në lidhje me këtë historinë. Duhet jemi shumë përgjegjshëm. Tani vitin e kaluam deshëm apo nuk deshëm të pranojmë, u formua fillimisht një koalicion LEN në mes lëvizjes demokratike, alternativës dhe lëvizjes BES. Por fakti pamohshëm është që ai koalicion nuk e mbushte syrin e opinionit. Pra njerëzit nuk shihnin me besim të mjaftueshëm se ai koalicion do kishte kapacitetin e mjaftueshëm të rezistojë BDI-s. Dhe gjithë opinioni i vështente syt ka Arben Taravari, respektivisht ka Aleanca për Shqiptarët, se çfarë vendimi do të merr Arben Taravari. Arben Taravari i joshur nga pushteti i atëhershëm, me joshje jashtëzakonshme, me ofertë që ndoshta dikush tjetër nuk mund ta refuzojë, ai prapë vendosi të bashkangjitet Lenit. Bile duke sakrifikuar jashtëzakonisht shumë. Çka sakrifikoi? Ne sakrifikuam, ne u ridhnu me shokët tonë, ne u ndam një farë forme në dysh me shokët me të cilët kishim ideale kaos përbashkët. Pse? Të japim shansën dyshimit, të japim shansën bashkimit, të japim shansën ndërimit të kësaj status quo, për shkak të se i frikojeshim nga kjo histori që e përmenda paraprakisht. Pra, joshur jashtëzakonisht nga pushteti i atëhershëm, Arben Taravari pranoi që të jetë pjesë e Lenit dhe bashkërisht e formuan Vlenin. Dakord? Dhe Arben Taravari, respektivisht Aleanca për Shqiptarët, është faktori kryesor i atij rotacioni historik që e bëm në vitin e kaluar. Dhe bëm punë të madhe. Dakord? Sepse normalisht shpesh ne themi 22 vite në pushtet ka qenë BDI-ja dhe duhet të bëhen ndryshimi. Në kuptimin të gjithë qeverisjet në kaluarën, që emëruese së përbashkët e kishin BDI-n, kishin një monopol qeverisje nga ana e BDI-s. Unë shpesh them, ato qeverisje asnjëherë e shfrytzuan pra për kanë e popullit si një lloj krediti, morën një kredit, të cilin asnjëherë nuk e kthyen prapë popullit. Si ti marrësh borxh, borxhi duhet të kthehet. Në shkuptim, pra asnjëherë nuk bën një farë auditi apo revizioni për atë se çka kanë thënë, çka kanë deklaruar, çka kanë premtuar dhe çka kanë bërë. Dakord? Dhe ne duhet ta bëjmë ato, pra si pasojë ato qeverisje kanë qenë qeverisje pa përgjegjshme. Nëse një qeveri është e papërgjegjshme, pëson populli, pëson shteti. Ja ju e përmendet profesori i nderuar të ri që shkojnë jashtë, referohet edhe te vllai, është e vërtet. Pra, kur një i ri zgjohet me ndjenjën se në këtë shtet ka korrupsion, pra do ndodhe një skandal i radhës, normalisht se humb shpresën. Edhe atë shpresë kërkon diku jashtë. Pra, ka të ri që shkojnë edhe koti, që janë me punë. Pse mendojnë që në Zvicër, Gjermani, Amerikë do ta gjejë atë shpresën që e kërkon këtu, që i mungon këtu. Prandaj janë këto fenomene dhe ne bëm këtë hap. Ne sollëm ndryshim. Kjo nuk duhet të harrohet. Tash kthehemi realitetit. E përmenda ju zoti profesor. Pra ne bëm një vlen dhe intenca ishte që me njëherë mbas zgjedhjeve lokale, me njëherë mbas zgjedhjeve parlamentare të vitit të kaluar, pra të bashkohemi në një parti. Pra bile ne bëm edhe sakrificë tjetër. Ne dinim sondazhet e atëshme, por Arben Taravari pranoi të jetë kandidat për kryetar shteti, që të bëjmë atë hapin e parë, që shqiptarët të besojnë se me vërtet kemi potencial, dakord? Pra Arben Taravari ishte ajo simbolika e ndryshimit në fillim. Dhe kur ishte puna ne të bëjmë parti, jo mbas 100 ditëve, po kaluan 3 herë 100 ditë, askush më nuk fliste për partitë përbashkët. Pra ne u koncentruam për interesat partijake, të glaborojë kush sa mundet më shumë. Normalisht, VMRO-ja e shfrytëzon. Pra, për disa emërime, ku i avancime diku në kështu me radhë, VMRO i bën avancimet e emërimet, aty sun mirësh vesh 4 parti politike si të mirësh vesh, mishmash bëhet puna. Pra, domethënë, çka do të them? Unë nuk mund të vej bast mbi inteligjencën dhe mbi ndërgjegjen e partnerëve tanë, po unë mund të vej bast mbi inteligjencën dhe ndërgjegjen time. Çka do të inteligjenca dhe ndërgjegja ime? Thotë se nuk shkojshin punët si duhet. Pra 4 parti politike. Pse nuk shkojshin punët si duhet? Po tash, shive, kur ka 4 mendësi, duhet gjithë veprimet, vendimet të sillen me konsenzus. Dakord? Duhet gjithë vendimet të sillen me konsenzus. Njëri nuk do të partohet, ti humbën 2 javë, 3 javë ditë, zhvillohen VMRO si konvenon. Pra, shpesh nuk është fajtore vetëm VMRO-ja. Shpesh kemi qenë fajtor vetëm ne, edhe ne personalisht. Pra, edhe bëhet ngecje në emërime, po edhe në çështjet e përgjithshme. E shive tash, ne e dinim se kur të vije puna për ndarjen e kollaçit. Të themi hajde, hipotetikisht edhe pse kjo nuk është pjesë e kauzës, po normalisht partitë politike, ti ke struktura, ti ke antarësi, ti ke simpatizant për krahas. Shihni, pavarësisht se për zgjedhjet parlamentare ne morëm 5 deputet, dhe numri i deputetëve të Aleancës për Shqiptarët ishte më i madh. Pra dikush nuk donte të përmendet përqindje, dikush don, po un kam qenë ai që e kam shtruar dorën përpara vendimit final me partnerët tanë. Kupton? Faktikisht ne morëm 5 dhe një i vendosjes 6 dhe 8 deputet kanë të 3 partit tjera.
Po përsëri ne si Aleancë për Shqiptarët, për të dhënë shans kësaj kauze, këtij ideali, këtij misioni, ne u dakorduam që pushteti qendron të hahet në 4 pjesë barabartë. Ministrat, zëvendës ministrat, drejtorët, pra ne nuk bëm pengesë. Po tash kur vin zgjedhjet lokale, profesor, zgjedhjet lokale nuk është probabilitet se ju e referuat edhe matematikën. Nuk është lotari. Pra ne me hedhjen e monedhës zgjedhim kush cilën kandidat, cilën komunë do ketë kandidat. Jazitura. Pra zgjedhjet lokale duhet marrim në konsiderat edhe personalitetet, duhet marrim në konsiderat edhe strukturën partijake, duhet marrim në konsiderat shtrirjen partijake, duhet marrim në konsiderat rrethin ku do të kandidojmë kandidatin. Me jazitura nuk bëhet. Pra kjo është risk, vjen një bast. Unë bëj këtë krahasim. Unë që i besoj ligjit të gravitetit, të Newtonit, nëse jam në katin e 20 të një ndërtese dhe e di ligjin e gravitetit, normalisht nuk do të dal prej dritares. Pse? Për shkak se e vë bazë jetën time, rrezikoj. Pra do të zbes në shkallë, duke shfrytzuar shkallat. Po edhe politika, ne duhet të dimë gravitetin politik, rëndesën politike. Do të dikush don me jazitura ne të zgjedhim ti me restrukun, ti me redimën, unë marr likon, ti araçinën, kështu nuk zgjidhen kandidatët. Ne ne ofrum edhe këtë ta përfundoj se është me rëndësi për qytetarët dhe ne ofrum disa modalitete profesor për ndarjen e komunave. Për listën e këshilltarëve çdo herë kemi qenë prej dhjetorit ne kemi dhënë ofertën që dalim veç e veç. Pse? Për shkak se nuk u bashkuam si parti politike, nuk u bashkuam. Edhe dikush tha mbas zgjedhjeve lokale të bashkohemi. Po hajde, prap do vije puna. Kush do bëhet lideri i asaj partie politike? Edhe dhamë ne 2 opsione. Opsioni i parë, me lista për këshilltarë dalim veçmës, secila parti veç e veç. Edhe të matemi, të shohim cila parti është më e fuqishme, lideria e asaj partie dhe lideri i vlenit mbas zgjedhjeve lokale. Por nga ana tjetër, ashtu ka mundësi që të marrësh edhe më shumë vota. Në shkuptim, do angazhohen më shumë njerëz me emra konkret në terren. Secila parti maksimalisht do të jep efort. Se nuk do mbështetem unë te ti dhe ti të mbështetesh ke unë. Secila parti do luftojë për listën e vet këshilltarësh, do të forcohet, më shumë emra angazhohen, më shumë efort ka, nuk ka letargji, nuk ka plogështinë në veprimtarinë politike. Ky është e një. Pra, edhe nga ana tjetër, pra edhe të matemi, të shohim kush edhe po bile edhe Aleanca për Shqipërinë edhe vetë të matet, Liko thotë ne jemi më të fortë se Saraj thotë jemi më të fortë se Vrapçishti, e ne të kemi informacion secila parti për vete si ku qëndrojmë. A edhe për kandidat për kryetar komunësh. Ne dham një ofertë të bëjmë sondazhe, nuk u pranua. Pastaj dham ofertë, hajde të fiksojmë disa komuna. Edhe pse në media s'kemi dalë me ato oferta. Po ka qenë marrëveshje e brendshme, të fiksojmë disa komuna. Si të fiksojmë? Për shembull, Zhelin dhe Tetov, kryetari është i Besës, fiksohet të ketë kandidatin Lëvizje Besa. Gosivari Vrapçishti, kryetari është Aleancës, të ketë kandidatin Aleanca. Çajiri, kryetari i LD-s, të ketë kandidat LD-ja, plus një komunë të japim alternativës. S'kan kryetar të japim një, 6 të fiksojmë. Tek tjera të shkojmë me sondazh. Edhe kjo nuk u pranua. Pastaj u deleguan deputetët. Deputeti Riyad Shaqiri dha propozim konkret. Bile unë kam thënë kryesi qendrore të Aleancës për Shqiptarët. O burra, kod bëni debat, sepse e dini si deputeti Riyad Shaqiri ka dhënë një propozim. Ai për shembull i kishte propozuar Bogovinën, të ketë Aleancë për Shqiptarët, Teacën të ketë alternativa. S'ka lidhje. Po ai Teacës i thotë jo, duhet të Teacën ta marrim. Unë them, mos bëni muhabet koti. Nëse ky propozim i deputetit Riyad Shaqiri pranohet nga ne partnerëve tanë, hajde, duan s'ka burr që të kundërshtohet. Arben Taravari me kryesin qendrore mund të shkon me BD-in, hipotetikisht se ashtu akuzoheshte, po pa 5 deputetë të Aleancës. Po edhe ky propozim nuk i pranua. Po se çka bën, japin propozime ultimative. Normalisht nuk pranojnë propozime ultimative. Edhe normalisht vin këto dikush tot si krima, po vin këto mosmarrveshjet. Edhe çka u bë? Ndodhi fenomeni sharje, fyerje me gjithë arsenalin dhe artillerinë që kishin disponibil. Zoti Snomçe, ku jemi? Kjo është pa pranueshme, pa kuptueshme për mua. Që i bie ky koalicion nuk qen ka koalicion natyral. Gjithë ato shat me profile të rreshme, fake profile, ku ta di çfarë. Domethënë i bie që ne nuk bëkemi debat politik, po bëkemi interesa. Për interes angazhoheshmi. Pra ran maskat. I bie që ato sidheshin si një ballo maskarade, ku secili e fsheh fytyrën e vërtet dhe ekspozon ato me fshehja, ashtu bie. Pra unë se kuptohet gjithë ato artillerinë e shajtmeve. Pse? Për shkak të takimit që u lufroi një lajm të takimit të Zoti Snomçe Ahmeti. Pra faktikisht ishte e pakuptueshme. Unë them, domethënë, ndoshta ne shpesh dëshirojmë angazhimi për dukjen e shëndetit sa për vetë shëndetin. Unë mendoj se më e rëndësishme është angazhimi për vetë shëndetin sa për dukjen. Se dukeshte për jashtë si një fasadë që shkëlqen, po nga brenda pas ka qenë e kalpur, pra nuk them e shëmtuar. Pra pas këtyre
sulmeve që përjetum ne, kjo i bie se që nga e kalbur, pra pas ka hapësirë për përmirësim. Pas gjithë kësaj situate të krijuar, a ka akoma shpresa se Alianca për Shqiptarët mund të shkojë bashkë me Vlenin në zgjedhjet lokale? Domethënë ne urojmë që kjo parti politike të Vlenit të krijohet. Shumë mirë, domethënë unë thash me 4 koka, me 4 mundësi është vështirë të mirët vesh, po me 2 mundësi ma kollahesh. Dyshë është kur ulen 2 veta. Ato të kenë liderin e vet, uroj sa më shpejt ta zgjedhin, edhe normalisht ka hapësirë për biseda. Nuk them se nuk ka, domethënë pavarësisht kësaj retorike, pavarësisht se edhin gota u thye. Ne po të mundohemi ta ngjesim, nuk kthehet në gjendjen e vërtet si ka qenë, por normalisht do të ketë tentativa, se unë pajtohem, ishte misioni ndryshimit, kupton, ne dham, ne sakrifikuam, prandaj edhe po i din çfarë? Pika e infleksionit tu pas ka qenë, ato thonë vetë përjashtimi i aleancës, po unë them përjashtimi i aleancës. Pse? Ti thirrën, pra ne në kuvend qendror nuk morëm vendim që dalim prej Vleni. Morëm vetëm një vendim, se për lista këshilltarësh dalim vetë, të cilën kemi kërkuar prej dhjetori, ato e dinin. Prej mujit dhjetori kërkojmë këtë kërkesë, të ulemi të bisedojmë. Ato çka bën, me njëherë të nesër me mblodhën dhe sollën një vendim se Aleanca për Shqiptarët që nga vetë përjashtuar nga Vleni. Pra e dini si bie kjo? Satir politike i janë më shumë. Pra i bie bliden të 3 liderët, nuk ftohet lideri i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari dhe thotë unë nuk të ftoj, po edhe thuajnë ti nuk isha aty. Ose më përplasin derën para hunde, edhe thotë pse nuk hyre. Dakor, pra kështu sjellën e kishin ato. Domethënë i bie që me njerë pasi konstatuan se Aleanca për Shqiptarët që nga vetë përjashtuar, që nga vetë sipas atyre, unë them na përjashtuan, ato me njerë u morën vesh ekspres të formojnë parti politike. Pra 100 ditë unë thash parës, ne nuk mundeshim formojnë parti politike, ato vetë u morën me njerë vesh. Mendoni që problemi ka qenë zoti Taravari? Nuk e di kush ka qenë problemi, po pika e infleksionit, ja matematikisht të shprehem, ajo që e ndron kahjen e lëvizjes së kurbës, na qenë ka Aleanca për Shqiptarët, domethënë sipas atyre Aleanca për Shqiptarët që ka pengesë, edhe prandaj u referohen ato thyerjet, gjitha arsenali, sharjet me fake profila. Domethënë faktikisht ato në fakt një farforme e aktivizuan nën vetdijen e tyre. Nën vetdija e tyre triumfojnë ndaj vetdijes së tyre. Ajo mëria, mlefi dhe urrëqja ndaj Aleancës për Shqiptarët. Kjo i bie, unë se kuptoj ndryshe. Unë gjatë kohë heshta. Asnjë status në profil s'kam shkruar. Gjithnjë duke dhënë shansin normalitetit, se në grupin parlamentar kemi pas raporte shkëlqyeshme, po kur i shoh ato sharjet, thyerjet, mlefin, urrëqjen, më them po këtu diçka nuk ka rregull, ato në vetdijen e tyre pas kanë ngulitur urrëqjen ndaj Aleancës për Shqiptarët dhe vjen një momenti në vetdia triumfon ndaj vetdijes dhe shpërthen në Profesor, meydan. Si komentoni ju përplasjet publike mes krerëve të Vlenit dhe zotit Taravarit? Këtu tashi kemi ne 3 parti. BDI-n, Vlenin dhe Aleancën e Taravarit. Edhe populli thot, kur thehet buka nuk ngjitet. Kjo ka marrë fund. Tash, ne dëgjuam deputetin nderuar, shkrimtari francez Albert Camus, i cili nga nana është spanjoll, laureati i çmimit Nobel, filozof njëkohësisht, thot ekziston e drejta ime dhe e drejta jote. E drejta ime, por edhe e drejta jote. Deputetin e... Kur mbaron drejta ime, fillon e drejta jote. Edhe ashtu. Ku liria ime përfundon aty ku fillon liria jote. Faleminderit për përmirësimin. Po, tash, po ta dëgjojmë Izet Mexhitin, Bilal Kasamin edhe Afrim Gashin, ose këtë qokun e Strugës, ato do ta kenë rrëfimin e vetë. Deputeti u përpoq ta tregoj edhe rrëfimin e Aleancës, po edhe deri diku edhe rrëfimin e atyre, a kupton, por po ti dëgjojmë ata në mënyrë autentike, do të shohën se edhe ato i kanë argumentet e vetë. Dhe gabimi i këtyre është gabim në hapa, në basketbol është ai termi, që nuk janë themeluar si parti politike, si subjekt politik, me një program politik të qartë dhe një platformë politike të qartë partijake, që në krye të herës. A kupton? Historia e njerëzimit nuk një
periudhës historia politike e kohës më tre, nuk një simbios të këtil, pa ka shumë artificiale. Ka shumë artificiale, ku janë gjitur 4-5 parti ose grupe. A kupton? Që shumë let mund të dekompozohet, të shpërbëhet dhe të zhbëhet. Këta, do më thonë, nga vleni është dashkur të ishte duhet të ishte themeluar parti, po qysh para 2 vjetëve. Përballë BDI-s. Tash, uji shkon në mollirin e BDI-s. Vleni dhe Aleanca e Taravarit e çon ujin, duam ne ose jo, mollirin e BDI-s e cila është më e madhe. A kupton? Shifrat e tregojnë se është më e madhe, është e shtrime. Prej Struge deri në Likov, e shtrirë. E tashi, problemin ne e reduktojmë në këtu e kemi fragmentarizimin, segmentimin e faktorit politik shqiptar këtu në Maqedoni, copëzimin, kupton, që nuk është në interes të faktorit shqiptar, do të thonë popullit shqiptar. Dhe këta nuk janë të denjë ta përfaqësojnë popullin shqiptar, interesin shqiptar, siç thot deputeti, kauzën kombëtare, që do thot çështjen kombëtare. Po ne ende kemi kauzë këtu. Shqiptarët maqedonik e kanë kauzën kombëtare. Që vjet në dyshim, që vjet në diskutim, që duan ta ndërojnë çështjen, një çështje politike të japin përmas dimension juridik. Po gjua nuk është çështje juridike, o zotni. Gjua shqipe, që e flasën 30% e popullatës në këtë vend, nuk është çështje kushtetutës dhe e ligjit për gjuhën. Ajo është çështje marrëveshjesorit, nuk është dokument juridik vetëm, është dokument politik midis 2 popujve, me bazë ndërkombëtare. A kupton? Qa do vendoset kushtetusja? Ku ke parti qa do vendose kushtetusja? Gjej 3 vend kushtetus, votojnë kështu edhe shkoj puna. A për këtë kemi luftuar që 35 vjetë. A kupton? Merremi mas 35 vjetëve me gjuhën. Dhe ky faktor politik, kështu i fragmentarizuar, i copëzuar, nuk është në krye të përgjegjësisë historike. Ti dalë zot çështja shqiptare, kauzës shqiptare këtu në Maqedoni. Zoti Snopçe, do të vazhdoj me ju. A ju ka njoftuar Mickoski se mund të largoj nga qeveria se bashkëpunoni eventualisht me BDI në zgjedhje lokale, ashtu siç flitet në opinion? Ne në fakt nuk na brengos Mickoski, nuk merrem me Mickoski as pak. Preancën për shqiptarët, të ndërlidhem edhe me atë, edhe ndërlidhem me pyetjen tënde dhe me atë që konstatoi profesori. Me siguri plot them se asnjë shkallë e pushtetit dhe asnjë interes tjetër nuk është mbi interesin e angazhimit për drejtat shqiptarëve, mbi interesin shqiptar. Ky është fakt i pamohueshëm. Ju kujtoj, pasi përmendi Mickosin, ju kujtohet unë me një emision në fillim, profesori përmendi ato gjykata kushtetuese, iniciativa për gjuhën shqipe, edhe iniciativa për ligjin për branitellat në thojza. Si thash unë, nëse ndryshon ligji për gjuhën shqipe, nëse gjykata kushtetuese e rrezon poshtë, dhe nëse miratohet ligji për branitella, unë në mënyrë eksplicite thash në emision se Vleni, atëherë folja flisja si në emër të Vlenit, do të del prej qeverie. Mickoski të nesër më përgjigj, ne ka ime susreke, ashtu tha. Po. Unë përsëri e konfirmova deklaratën, sa më kujtohet edhe ty ta konfirmova, po. Se ti më pyete në kuloret e parlamentit. Jove, si thash, në qoftë se kjo është vija e kuqe. Dhe ne kemi do vija e kuqe, kur flasim për interesin kombëtar shqiptar, ka disa vija të kuqe, normalisht. Se profesori tha para se edhe secili edhe Izetin me pyetje dhe Bilalin të kenë vërtetën e vet. Është e vërtetë ajo. Shpifjet janë të shpejta, profesor. E vërtetë është e ngadalshme. E vërtetë është si fruti, si ato frutat. Ato mund të vjelen vetëm kur të piqen. Pra ka një proverb spanjolle, profesor thotë mos fol nëse fjalit tua nuk e përmirësojnë heshtjen. Unë prandaj thash paras, unë gjatë kohë nuk fola. Pra unë kam dalë të në premte era e parë, sot është era e dytë që dal në publik, mbas një periudhë e gjatë, pavarësisht se kam qenë koordinator i grupit parlamentar. Pavarësisht se kam qenë drejt për kyçet me disa fenomene që ndodheshin, kupton? Gjithnjë duke dhënë shans normalitetit, duke dhënë shans
plotësimit të mozaikut, se ato figurat në mozaik të plotësohen, po ja që normalisht kur gjithë ajo artilleri lëshohet në mejdan, pra njerëzit e thithin një të vërtetë caktuar dhe ne duhet të kemi të vërtetën tonë dhe me kalimin e kohës e vërteta thash është si fruti. Do vjelet kur të piqet, do të jeni bindur si të gjet. Nga ana tjetër, sulme ndaj e përmend edhe Koçanin, menaxhimin e mirë të zotit Taravari. Prandaj ne referojmë Taravarin se epiqendra subjekti sulmeve është zoti Taravari, se dorën në zemër askush se ka sulmuar Alice Snopshen. Ha? Vetëm zoti Taravari sulmohet. Dakor? Sulmet dhe kjo artilleri e fyerjeve e shpresës së mlefit dhe urrëqjes ndaj Taravarit kur u lansuan? Pikërisht në momentin që kishte një menaxhim perfekt me rastin e tragjedisë në Koçan. Unë e mbaj mend ditën që ndodhi të nesërmen. Bile deputet Maqedonas thonin se shumë keqë situata, sigurisht do ketë edhe paqë të vdekur. A ne pas disa jave kemi vetëm 2 të vdekur. Për dallim prej Rumanisë që ndodhi një fatkeqësi e tillë, që 3 fish ka qenë numri të vdekurve pas fatkeqësisë sa ditën e fatkeqësisë. Pra ishte një menaxhim i shkëlqyer. Bile fatkeqësisë disa mediume shqiptare në vend që të lavdrojnë, të thurin lëvdata për këtë menaxhim, mediumet maqedonase thushin me lëvdata. Shqiptarët e bllokojshin. Dilte një titull me pompozitet aty, dështim total i Taravarit me shëndetësi, 90 foshnjë të vdekur gjatë menaxhimit të tij. Unë e pyes Arbenin, ç'është me kjo punë kjo informat? Thotë Alir thotë, po në kohën e Filipçës për periudhën e njëjtë kohore, 2 fish më shumë ka qenë vdekshmëria e foshnjave. Para mendoj çfarë tendence. Kujt i pengon të Arben Taravari që gjithë ato sulmet të ndodhen pikërisht në këtë momentin e menaxhimit të suksesshëm me Koçanin. Dikush thot profesor, edhe Albion ty tash të ndëlidhe me pyetjen, prandaj thash nuk na intereson Mickovski, dikush thot mos merreni me të tashmen, veproni për të ardhmen. Unë mendoj se vetëm naivët i besojnë kësaj thënie profesor. A problemi ku është? Problemi është se ne nuk i konstatojmë faktet. Problemi kryesor i shqiptarëve dhe partive politike shqiptare. Ne duhet t'i konstatojmë faktet. Pra fakti pa mohueshëm që e konfirmuat edhe ju, e konfirmuat është se me 4 lider, ashtu siç ishim, nuk shkon puna. Fakti pa mohueshëm duhet të bëjmë një parti politike, nuk u bëm. Normalisht. Fakti pa mohueshëm edhe në kuadër të raporteve brenda Përbërëna Vlenit, edhe kashi raporteve me VMRO dhe me Hristijan Mickovski, është se ne në fakt, edhe pse ka disa lëvizje pozitive, nuk kuptohet, për herë të parë komunat shqiptare morën një ndihmë konsiderueshme për realizimin e projekteve infrastrukturore që është brengë qytetarëve shqiptar, asnjë s'ka pas për 100 milionëve, 30 milion gati se u ndan komunave shqiptare, dhe tash ato projekte të realizohen që është interesi primar. Bile edhe në shëndetësi fjala vend, sa specializantë punësuan, bile nuk mund të akuzosh punësime politike, sepse ato specializantë janë punësuar në kohën kur ka qenë BDI-ja në qeverisje. Tash ato marrin rroga në punë si specializant, pra ishte vendimi jo politik, nuk është ky vendim për përfitime të pikave politike me punësime, të marrin vota me punësime, po është një vendim për interesin e shëndetësisë, ose lista pozitive e barnave kështu me radhë. Por në fakt ka vendime për interesin kombëtar ne fatkeqësisht edhe për shkak të hutisë brenda Përbërëna Vlenit nuk kemi arritur të bëjmë diçka. Pra unë kur e deklarova se dalim prej qeveri, unë kisha sulme, çka ke thënë. Pra ne nuk arritëm që të vendojmë një kurzim edhe ndaj VMRO të PMN, se kjo stop. Edhe pse në parlament kemi bllokuar, po. Himnin ne e bllokuam. Kuptoni ose përbranitellat kemi bllokuar bashk. Tash edhe bashkë me frontin ishte bllokazh e përbashkët ajo. Por vetëm ta përfundoj. Domethënë ne premtuam dyshime kushtetuese. Dyshimet kushtetuese janë sekundis janë. Për 6 muaj. Pra ne duhet të konstatojmë këtë fakt. Prandaj ne duhet bëjmë atë auditin, revizionin. Duhet japim përgjegjësi para qytetarëve. U hoç balanceri, në kohën tonë u hoç, pavarësisht se gjykata kushtetuese ne e kemi akuzuar, e dim se ka qenë politike kështu me radhë, se BDI ka ato fajet e veta, por ne premtuam ligjin për përfaqësim drejt barabartë. Ligjin e kishim gatshëm, ishte projekti ynë, ligji është projekti ynë. Për 2 fjali 5-6 muaj të zhagitën, të taktizon. Pra ende, edhe pse tha në javën e kaluar Mickovski tha është gati, po ja, ende se kemi sjellë atë ligjin. Përfaqësim drejt barabartë. Dakor. Përmendet 20%, edhe 20% është premtimi ynë. Tash fatkeqësisht ne kemi dhënë premtim, po qytetarët nuk mendojnë se besojnë se ne do arrim në këtë kuadër të qeverisjes tonë. Mos flasim për situatat e montuara politike. Pra pikat për interes kombëtar shqiptar që kemi pas në premtim, jo që ne kemi pas
mundësi të realizojmë pa aq më tepër përveç këtij ligji për votësim drejt barabartë që do ishte një arritje jashtëzakonshme, të cilën BDI nuk e bëri 20 kusur vite, se është kategori kushtetuese, dakord, dhe çdo gjë që është kategori kushtetuese duhet të materializohet me ligjin respektiv. BDI se ka vënë ta bëjmë, kjo do ishte një sukses i jashtëzakonshëm, por ja që përsëri taktizohet. Edhe prandaj unë e përmenda para si historinë. Historia është pamëshirshme, mund të na gjykojë, ne duhet marrim do hapa. Dhe prandaj neve nuk na intereson kjo punë. Mickosi, ne nuk jemi tash, në fundit jemi i gatshëm të dalim edhe në opozitë, që të bëjmë një farë trysnie, edhe thash, interesi jon nuk është çfarë qof pushtet dhe çfarë qof interes tjetër, nuk është mbi interesin e shqiptarëve. Ne duhet të mendojmë edhe për shqiptarët, se historia na gjykojë. E tash, normal, kur unë dëshiroj të marr, se profesori tha, kjo është çon ullërin e BDI-s. Mund të ndodhin këto fenomene, por unë kur dëshiroj të varem prej VMRO-s, mendoj që fjala vend ndonjë komunë shqiptare me votat e VMRO-s të bëhet kryetari shqiptar. Pse unë të varem prej VMRO-s? Hipotetikisht flas. Pse të varem prej VMRO-s? Shembull. Ose si Vleni, domethënë, Vleni na akuzon Aleancën për shqiptarët se me veprimin ton Vleni 3 partnerët tanë, 3 parti tjera. Se me veprimin ton të mundsojmë që VMRO-ja në vend të 58 të merr 60 deputet në zgjedhjet e ardhshme. Imagjinoni. Tash, ato me VMRO-n kërkojnë që na përjashtojnë prej qeverie, a ne dikojnë që VMRO mos merr, po nëse ti je në qeveri me VMRO-n, nëse dëshiron të marrësh vota nga VMRO, nëse dëshiron të sigurosh kryetar komunësh nga votat e VMRO-s, atëherë pse akuzon se VMRO do mirë ke më shumë deputet? Është një paradoks kontradikt në vete. A mund ta kuptoni këtë? Një kontradikcion par excellence. Dëgjoj. Snopçeja, profesori matematikës, është duke bërë një akuzë të rëndë ndaj Vlenit. Zdi a i ka kuptuar, a i ka rënë në gjurmë, dhe zdi publiku a i ka rënë në gjurmë. Është duke bërë akuzë të rëndë ndaj Vlenit. Të lutëm të kuptoj këtë akuzë, profesor? Çfarë akuze? Po. Aleancën e Taravarit e nxjerr si parti nacionaliste, ndërsa Vlenin, këto 3 grupe domethënë, e nxjerr si parti, vjen keq, ama si parti jo nacionaliste. Nga kjo që foli deri tash. Ky është konstatimi që topi se lu. Nga ajo që e that tash këto 5 minuta, 7 minutat e fundit, jo që si e kuptoj unë, po çashtu e kuptoj sakt, e nxjerr Aleancën për shqiptarët të Taravarit, e nxjerr si parti nacionaliste, si parti shqiptare, si parti që brengoset për kauzën, që lufton, angazhohet, vepron për kauzën, i numroj ato ligja në këne, kurse këtë Vlenin që ka mbetur me ato 3 grupe që sot që këshin formuar si parti, do më thonë, jonë ma të but në këtë pikpamje. Jonë, do më thonë, ma pak nacionalist në këtë pikpamje. Kështu duhet ta kuptojmë. Kjo, nëse është kështu si e tregon ky, atëherë kjo është e dhimbshme. Unë patjetër të kem një reagim këtu, profesor, kupton ti, Arbian? Do më mësojsh, ashtu. Në qoftë se, profesor, vetëm pak një reagim. Jo, në qoftë se është kështu si thot ky deputeti, kjo është e dhimbshme. Profesor, unë ne i besojmë, ky popull i ka besuar, ka 14 deputet, ja kanë besuar Vlenit. E kështu me radhë të kemi kështu huti, kjo është krijon një farë hutije. Unë duhet besoj se Vleni është vijën e shqiptarëve, sigurisht edhe Aleanca e Taravarit është vijën e shqiptarëve. Pa diskutim. Po ndryshe do ishte tragjike dhe e tmerrshme. Ku do mbrim ndryshe? Dëshoj të them, politika nuk është ortografi, është një fjalë që mund të përmirësohet vetëm me laps. Në politik mund të përmirësohen gjërat në të kaluarën vetëm nëse nuk përsëriten. Dakor? Fatkeqësisht, prandaj thash konstatimi fakteve. Pra unë nuk thash se ne jemi nacionaliste, 3 partnerët ta nuk janë nacionaliste. Po thash të konstatojmë faktet. E nëse konstatojmë faktet, e tash, si thash unë, kur i thash Mickoskit të dalim për qeveri, fola në emrin Vlenit. Dakor? Edhe unë fola me përgjithësinë e plot.
si koordinatori i grupit parlamentar. Nuk e kisha gajle. Si tha Udhemar. Jo, në emër Blenit. Po tash kur kemi bën ndasi, prap thash, ato thonë vetë përjashtuan, ne themi u përjashtuam, s'ka lidhje si tjetë e vërteta, po tash unë flas në emër të Aleancës për shqiptarët. Edhe unë bëj konstatimin e fakteve. Unë nuk them se ato nuk janë nacionaliste, po unë bëj ftesë, thirrje publike që të gjithë ti konstatojmë këto faktet. Dhe ky është problemi jon, profesor. Në qoftë se ne, se përmendet para shtëpian ju, në qoftë se ne nuk konstatojmë se shtëpies janë hequr tullat, shtyllat, janë prishur të themelet, do vijë një ditë që me habi dëshojmë se si shtëpia shembet. Edhe ne, nëse nuk i konstatojmë këto fakte, dhe nëse nuk marrim hapa në kokë të dur, prandaj dikush naivët besoj se ne duhet vetëm për të ardhmen, duhet të konstatojmë të tashmen. Vetëm nëse i konstatojmë të fakte dhe marrim hapa të guximshme në momentin e dur, atëherë ka mundësi të përmirësohen disa gjëra dhe atëherë ka mundësi të shpresojmë për një të ardhmen, që mos shembet kjo politikbërja jon. Pra në kuadër të kësaj thash konstatoj faktet, se unë nuk dash, okay, jo ishte konstatimi unë, njerëzit mund ta pranojnë atë, po unë fola në emër të Aleancës për shqiptarët ti konstatoj faktet. Dhe unë jam i sigurt se qytetarët ta konstatojnë këtë, është e vërtetë kjo. E tash ti kur je katër mendsi, ne merremi më shumë njëri me tjetrin, sesa me kurzime. Kupton se ne për shembull, nëse jemi në fuqi të japim kurzime, spaku këtë ligjin për përgjithësim drejt barabartë, unë e di, hajde, dyshimet kushtetuese, duhet kemi empati ndaj popullit maqedonez, duhet kemi durim, nuk ka problem. Ama për ligjin për përgjithësim drejt barabartë, ose tentativa tjera që kanë pas në kuvend që të kemi bllokuar, pra ajo shfrytëzon rastin. Kur ti je në disharmoni, s'ke kompaktësi si duhet, ose katër mendsi, ti e bllokon presim kohë kështu në momente kështu me radhë, normalisht se ajo shfrytëzon rastin e vetme. Edhe unë të jem pozitën e vëmëros, unë të shqyëzoj interesin tim. Me që deklaroni se nuk jeni të kënaqur nga bashkëpunimi që keni pasur me koalicionin Blend, mendoni që këto gjëra do të lëvizin me BDI-n nëse bashkëpunon? Jo, ne faktikisht pranë tash duhet të shohim gjitha variantet e mundshme. Kupton se duhet të shohim gjitha mundësitë e mundshme. Jo se lëvizin, ne duhet bëjmë diçka që ta ndrojmë kahjen e lëvizjes së vektorit në veprimtarin politike. Se normalisht, nëse konstatojmë se diçka nuk është në rregull, atëherë duhet të bëhet një farë veprimi. Çfarë veprim? Po, veprimi, po. Vetë fakti që bëhet kjo xhirullti është pozitive. Kuptoni? Se këtë vetë disohen. Dakor? Pra, BDI-ja shkoi vitin e kaluar në pushtet, në opozitë, për herë parë mbas 20 e kusur viteve. Që tam ishte vendimi më i dur, ishte moment historik, një kuvendar në Kuvendin e Aleancës për shqiptarët, dhe tha, BDI-ja perceptohesh si një mal i pathyeshëm, po plur tha. Edhe e pluri asnjëherë nuk mund të kthehet më në mal. Dakor? Pra, edhe ato të BDI-s në një ardhmë për shembull, pavarësisht nëse vinë në pushtet, ato më janë vetë disu në kuptimin që mundesh të shkojnë në opozitë. Pra, BDI-ja nuk është mal i pathyeshëm. Edhe ato të jenë më të përgjithshëm në vendime që të marrin të ardhmen, se do kujtohet, shive, Artan Grupi është në listën e zez. Edhe ju përmendet edhe persona të tjerë në listën e zez. Edhe ne pra duhet të jemi më të përgjithshëm në këto zotime që kemi marrë. Dakor? Edhe kështu të bëhet presion. Normalisht ne e dimë se VMRO kishte 58 deputet. Numri i deputetëve VMRO-s është pasojë politikës së BDI-s, plus e mori Xhznamin, se nuk i duhet të Xhnami, të bëjë 64 që të na mesazh neve shqiptarëve që nuk janë varet për votave tuaja. Përveç për Badinter, normalisht kur të sillen ligjet me Badinter varet për nesh. Ama edhe ne duhet japim mesazh. Pa shqiptarët s'ka qeveri. Absolutisht, edhe ne duhet japim mesazh. Unë jo me çdo kush qeveri, ka dalë. Unë reagoj Washingtoni dhe Brukseli. Pra ky është mesazhi dhe jon, ka dalë si mendon ti. Okej, ti si tha profesori, pa shqiptarët ku ka qeveri? Prandaj, ne nëse dalim në opozitë tash, si Aleancë për shqiptarët, si mendoni të funksionon qeveria? Nëse nuk ka prurje tjera në qeveri për shqiptarë, me 9 deputet nuk funksionon qeveria. Nuk është qeveri, të shkojë zgjedhje parakoshme, pavarësisht a them unë atë dikush tjetër. Nëse Aleanca për shqiptarët del për qeverie, nuk ka çare pa mos shkuar zgjedhje parakoshme parlamentare. Se s'ka, kjo është fakt. Do të ndalemi edhe një herë te zoti Mickovski. Çka prisni nga takimi që pritet të mbajë zoti Taravari me kryeministrin? Kush nuk presim? Presim ato se ne kemi informata që Vleni në mënyrë kategorike insiston ne të dalim prej qeverie. Ne nuk kemi problem dalim prej qeverie, por normalisht kur kemi lidh një partneritet, duhet që të takohet zoti Taravari, kryetari jon me Mickovskin që në 4 sy të bëjnë këto muhabete. Shive, ne nuk mund të, pavarësisht këtyre fakteve që konstatojmë. Edhe ne si Aleancë për shqiptarët në kuadër të Vlenit, kur kemi hyrë në qeveri, kemi marrë do përgjegjësi, do zotime. Kuptoni, edhe normalisht kur merr përgjegjësi dhe do zotime,
faktikisht edhe ti s'u thosha shkolla unë dal vazhdo ti vet. Kupton ose jo? Se nëse kam mundësi bashkë me mua, se duhet edhe për badinter disa gjëra, kupton? Të kalojnë disa gjëra, disa ligje për cilin kam marrë për si zotim për të realizuar para qytetarëve, prandaj përmendet auditin, revizionin që duhet bëjmë para qytetarëve, atëherë okay, të shohim, të bisedojmë, tash unë nuk mund të paragjykoj çfarë do jetë biseda, por normalisht për ne asnjëfar problemi nuk është. Të veprojmë edhe si opozitë, edhe ashtu kemi marrë vendim që të dalim me listat veçanta për këshilltarësh, për kryetar komunash do shohim. Ne mund të kemi bashkëpunim edhe me Vlenin, pra prandaj tash uroj të ketë një parti politike, pra 2 veta kur bisedojnë është ndryshe se 4 veta, 4 mendsi, 4 probleme, 2 veta makullaj mund të mirë. Ose do të shohim ndonjë alternativë tjetër, do shohim. Për lista këshillar dalim vet për kandidat për kryetar, do shohim, do të masim edhe nëse Alianca për Shqiptarët kalon në opozitë, a mund të bashkangjitet shumicës parlamentare Zedin Sela? Nuk e di, tash. Nuk e di vendimin e zotit Sela, për shkak se gjatë kohës kemi komunikuar me zotin Sela. Me do të komunikojmë sepse faktikisht me aty në klubin e deputetëve me gjithë deputetët pavarësisht partive politike hym pim kave bëjmë muhabete, kupton? Po çfarë është qëndrimi i tyre politik nuk e di. Nuk e di tash. Edhe se ti mund të pyesësh edhe a ka mundësi të bashkohet Alianca për shqiptarët me Aleancën të cilën udhëheq zoti Sela. Hipotetikisht edhe aty po, gjithçka është e mundshme, kjo është politik. Se dhe Lëvizja Besi ishte një parti politike, u ndanë në dysh, pastaj prapë u bashkuan. Ne kemi histori të ndodhi, pra arkivat historike janë shumë të freskëta. Kuptoni, gjithçka është e mundshme politik. A mund të bashkohen të krahët e Aleancës për Shqiptarët në të ardhmen? Po e thash unë, pse jo? Mund të ndodhe. Tash ka pasur tentativa për të bashkuar? Po tentativa tash. Tentativë s'ka pasur normal, po nuk ka nevojë të ketë tentativë. Kto mund të jenë punë spontane. Edhe pse politika nuk duhet të jetë aksidentale, po nëse ka vullnet, nëse ka dëshirë, nëse ka gatishmëri, normalisht, se ne kemi qenë miq të vjetër, shok të vjetër, normalisht, ty shumë normal që kemi pas një kaos, një ideal. E tash kemi pas një periudhë një vjeçare të antagonizmave për ato vendimet që kemi parë në atë kohë, që mendoj se ne si bë pishman asnjëherë, ne kemi bërë revolucion historik për cilin krenohemi, pra pas 22 viteve herë e parë bëm atë ndryshim të jashtëzakonshëm, pra dham shpresë shqiptarëve, pra e bëm malin plur, si thash paraprakisht, por çka do ndodhë të shohim, do të tregoj koha. Zoti Snaqë, në kryetari Vëmëros dhe zëvendëskrye ministri Aleksandr Nikolovski tha se ASH-ja bën vetvrasje politike nëse bashkëpunon në zgjedhjet lokale me BDI. A mund të jetë kjo edhe një porosi se Alianca për Shqiptarët me një këmbë është jashtë ekzekutivit? Nuk e komentoj deklaratat aty me të Vëmëros, nëse shohim në shkojmë arkivat historike, çka mos ka thënë ai person ndaj eksponentëve të Aliancës për Shqiptarët të kaluarën, kështu që nuk ka nevojë të komentojmë, normalisht ato janë vlerësime politike, kupton? Nëse dalin prej qeverie, normalisht ato mendojnë se ato faktikisht edhe Mickosi kur na tha atëherës rruga e mbar ju qoftë, ato mendonin se ne me çdo kush jemi lidhur për qeverinë. Alianca për Shqiptarët nuk është i lidhur me çdo kush për qeverinë. Pra thash, çfarë qoftë pushteti dhe çfarë qoftë interesi, nuk është mbi interesin e luftës tonë dhe kauzës tonë, angazhimit tonë politik për interes të shqiptarëve dhe drejtave të shqiptarëve. Profesor, a mund ta dëmtojë Aleancën për Shqiptarët para zgjedhjeve largimi nga qeveria? Dëgjoj tashi. Këtu kemi politikën divido et impera, për çaj dhe sundo. Kush e zbaton këtë, një zot e di, dhe një djallë e zbaton. I përçan shqiptarët, Vlenin, Aleancën për Shqiptarët, divido et impera, dhe këtu përfiton Mickovski e kështu me radhë. Dhe ne merremi me gjëra me politikë të përditshme, ditore. Po ka edhe probleme tjera. Hapësirat shqiptare në Maqedoni janë ekonomikisht të rënuara. S'ka asnjë zhvillim. Prej 91 deri sot. Kjo një. E kemi rastin e Kumanovës. 7 të dënuar me dënim përjetshëm. Në Evropë kjo nuk ka ndodhur. Prej vitit 1945 e këndej. Këtu ka ndodhur. Askush nuk i përmend. Dhe merremi ne
zgjedhjet vendore, anë i knej, muhabete boshe. 7 të dënuar banim përjetshëm. Thuaj do kryojmë komision ndërkombëtare, kur gjasë kryo. Himnin në përshkolla, himnin e këtij shteti, që s'është i shqiptarëve. Në përshkolla deshin ta çojnë, përmendi tha kjo nuk u bë. Lufta e 2001-shit nuk është një histori. Kupton ti? Nuk është një histori. Unë i kam pyetur nxënësit e mi. Keni dëgjuar për luftën e 2001-shit? Jeni, po profesor, ti, unë tha jo. Ti, po unë edhe jo. Po pse se ka dëgju? Se s'është një histori. Thë unë kam lindur mas 2001-shit. A gjyshim vdiq s'ka kusht mas spjegoj. Çfarë politike kombëtare është kjo? UÇK-ja, Ushtria Shqiptare Kombëtare, nuk është një histori. Kush se ka futur? Faktori politik shqiptar se ka futur luftën e 2001-shit dhe Ushtrinë Shqiptare Kombëtare në histori. Ankarike kemi hy në koltuk. Se ne kemi preokupim karike në koltukun dhe xhepin. Kupton ti? E tashi, merremi me gjuhun. Çështja shqiptare, këto e reduktojnë në çështje juridike, nuk është çështje, është çështje politike. Kupton ti? Nuk mund ta zgjidhin kauzën vleni veç, alternativa ati Struganit, Zjadinit, a kupton, BDI-ja, nuk mund këto të përçarë, në konflikt me njëra tjetrën. Konflikt me njëra tjetrën, a kupton, këto, ku ke parë ti ai ta përmend ty himnin në përshkolla, ku ke pa kështu? U bllokuaj profesor. Po, ta përmend ty çka isha ajo gjuhën, kushtetusja, anë i knej, gjuha nuk zbatohet. Vetëm ta tregoj, gjuha shqipe në Maqedoni është gjuhë zyrtare. Si mas marrëveshje së Ohrit, prej Struge deri në Likov. Pik. Aty ku shqiptarët janë mbi 20%. Kjo është do me thonë, matematikë është kjo. Shqipjan, Maqedoni është zyrtare, prej Struge deri në Likov, aty ku shqiptarët janë mbi 20%. To shi faktori politik shqiptar nuk lufton që 20% ta heq. Kush nuk lufton? BDI-ja nuk lufton, Vleni nuk lufton, Alianca për shqiptarët, kjo alianca tjetër, askush nuk lufton. Pse? Po që të luftosh do të jesh bashk. Të bashku, këto s'janë bashkuar. Këto janë në konflikt me njëra tjetrën. E tashi, ka edhe gjëra tjera, po nuk më kujto. Qa ishte pyetja juaj? Pyetja është, a mund ta dëmtoj ashën para zgjedhjeve largimin nga qeveria? Tash nëse ne dalim për qeverinë. Nuk e dëmton fare. Pse ta dëmtoj? Qa bëdëbojnë qeveri? Do ketë 2 ministra, çka? A kupton? Ash alianca, si mas mendimit tim o deputet i dashur, alianca për shqiptarët e Taravarit nuk ka shtrirje të madhe prej Struge deri në Likov. A kupton? As Vleni nuk ka shtrirje të madhe prej Struge deri në Likov. To janë herën e kaluar thash, parti ku bizotrojnë në një farë mënyra në komuna të caktuara, pak në Strug, pak në Gostivar, pak në Tetov, pak këtu në Çajir, mbi të Pazar, kjo mbyllet. A kupton? Dhe unë jam i brengosur për aliancën për shqiptarët, delen që ndahet nga tufa, më stam nga kopeja. A kupton? Se nuk janë kope këto të velenit, unë i dua shumë, ako këto ta qoj ku tuf, e haujku. Populli thot kështu, delja që ndahet nga tufa e haujku. Këto u dajtën. I kanë arsyet e veta, normal i kanë arsyet. Çdo kush i ka arsyet e veta, tash këta duhet shkojnë edhe me dreqin në koalicion vendor, zgjedhjet vendore, për të marrë ndonjë këshilltar edhe ndonjë komunë. Pikpyetje se si mund kalojnë edhe në Gostivar, ku është që është ndorë Duarte
alternativa. Vetë nëse del Alianca për shqiptarët, a mund të fitojnë ndonjë komunë? Si? Vetë nëse del në zgjedhje lokale Alianca Nuk për fiton shqiptarët. asnjë, edhe Gostivarin s'e fitoi. Dëgjoj deputet. Unë ty të dua shumë dhe të çmoj shumë se e matematikan, edhe nxënësit e mi që dinin matematik, unë i kam dashur shumë. Është lëndë e veçantë. Në qoftë se ju dilni vetë pa koalicion në atë zgjedhjet vendore, ju edhe Gostivari nuk do e fitoni. Këtë tregoja liderit tanë Taravarit. Zoti Snopça, e rrezikon Alianca për shqiptarët edhe Gostivarin? Sipas profesorit, respektoj çdo mendim profesorit, po normalisht. Në çdo variant Gostivari fitohet, në çdo variant. Edhe vetë nëse del në çdo variant. Gostivari është komunë fituese në çdo variant, ta garantoj. Pra 100%, në shkruaj. Në probabilitet 100%. Në probabilitet kur thuhet 100% s'ka. Sepse zgjedhjet e fundit Shkon qofse bashkohen të gjithë kundër Aleancës Gostivar. Në çdo variant, bile edhe nëse bashkohet BDI-ja fronti me Vlenin, Aleanca për shqiptarët fitohet në Gostivar nga Aleanca për shqiptarët. Sepse fitohet nga Aleanca. Zgjedhjet e fundit ju edhe si koalicion në Vlen e humb atë Gostivar. Shojmë bëjmë deputet. Shojmë bëjmë. Që ti e përdore, domethënë faktikisht një test që e përdori kryetari i Titovës Ujku, domethënë nëse dele han Ujkun, kupton? Po unë e arsjetova para se si është e vërteta. Fatkeqësisht ne kishim një koalicion, edhe kjo është pasojë, ato vetë dukën. Pra dukje e tyre, pra ishte e tillë, edhe sjellja e tyre. Që ne s'pas kemi pas një koalicion në formën të një kështjelle të vërtet, po pas kemi pasur një koalicion në formën të një kështjelle prej rëre, dhe duhej një valje lehtë që të rafshoja të kështjell me rërën. Cila është valje lehtë? Një informacion për një komunikim të liderit Taravari me liderin e opozitës shqiptare, zoti Ahmeti, që në shtetet demokratike është mëse normale. Edhe Filip që u taku me Mickovskin. Pra edhe në fakt partnerët ton, pra ato na mbyllën derën, e arsyetova, si ka një tregim sloven. Dhe në tregim përmendet për një fshatar sloven i cili e kërkon kuletrën, e ka humbur kuletrën dhe e kërkon aty ku ka dritë. Pavarësisht se ka qenë i vetëdijshëm se kuletra e ka humbur diku tjetër. Ai din se unë e gjej kuletrën. Po ka dallisti thotë vetë se unë që mundova të kërkova. E këto partnerët tonë çashtu u sollën. E din se çështja diku tjetër, po me gjitha deklaratat, pra u vetë përjashtua, u bë kujt e çfarë, kërkojnë në një vend ku vetëm mund të përfitojnë ndonjë pikë politike për një moment caktuar sepse ka dritë, po e din se diku tjetër është ajo kuletra. Kupton ose jo? Unë mendoj se Vleni nuk ka drejt të zemërohet për komunikimin midis Taravarit dhe liderit BDI-s, për arsye se Izet Mexhiti ka qenë 20 vjetë zavendës i Ali Ahmetit. Ka qenë 20 vjetë nën kryetar. Do të jemi komplementarë. E tashi i zemërohet Taravarit se pas ka biseduar me telefon. Kjo nuk është arsye që domethënë ti përjashtoj ose ti shpall të vetë përjashtuar. A kupton? Pa ne jetojmë shekullin 21, jetojmë në Evropë, jetojmë në demokraci. A kupton? Pra ne u thash gjithë ato, pra ne u mundum. Pra edhe një herë përsëris. Pra atë që thash unë e thash me seriozitetin e plot. Kryesi qendrore, kryesi degës Gostivarit, para gjithëve. Në qoftë se propozimi i Riat Shaqirit e përsëris pranohet se neve deputetëve na autorizojnë, se kemi kompaktësi, kemi raporte të mira, të merremi vesh, dakord? Në qoftë se propozimi i Riat Shaqirit pranoheshte, nuk ka burr që refuzon ta. Zoti Snopça më ato po ja që nuk u pranua, pra ne dham tentativ. Eta është diva konkuro dhe për ça dhe konkuro, sundo ajo është çështje tjetër, se mund të është legjitime e prek gjuhën shqipe. Dhe me kushtetuesen e bën dallavere. Po këtë kam thënë unë në 100 ditën e parë. Vjen është vije kuqe që BDI-ja, Vleni, Aleanca tjetër bashkë edhe dil vëlla prej qeverie. Pik. Kur del prej qeverie, rrezikojnë këta të Maqedonia të hyjë në krizë politike. Për gjuhën shqipe e kam thënë në 2 muajin e parë qeverisës, edhe në emër Vlenit kam folur. Kë Mickovski do t'i kthej proceset pas. Normal, ajo është e papranueshme. 91-shin bile, jo para 2001-shit. Nuk diskutohet, ashtu është. Zoti Snopça, nga regjia më bën me dije se kemi kaluar edhe kohën e rregullt. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë emision. Faleminderit. Faleminderit.